Aplikacioni shërbimeve online e posta është shërbimi më i ri në postën shqiptare ku do të integroj dhe letësoj shërbime postare dhe financiare për çdo qytetar dhe biznes në vend, duke shkarkuar në telefon aplikacioni posta shqiptare. Për të bërë përdorues i e-posta, të gjithë qytetarët duhet të paraqiten në një zyrë postare pranë sportelave për të aktivizuar profilin elektronik duke patur me vete edhe dokumentin e identifikimit. Elona Gallo, kryetare Dega Posta po Gradeci, jashtë kamerave ka pohuar se ky është aplikacioni më i ri nga ana e postës shqiptare, ku çdo qytetar mund të paguajë faturat për shërbimet utilitare dhe jo vetëm. Mund të mbushin llogari dhe të paguajnë në çdo moment, kudo që ndodhen, direkt nga aparati celular me zero komision. E gjithë kjo nismë vjen në këtë kohë të vështirë të pandemisë, ku lehtëson shërbimin e çdo qytetari me qëllim që shërbimet që mund të operohen që nga aparati celular të kryen aty dhe të mos paraqiten pranë postës. Ndërkohë nga ana e postës shqiptare po Gradeci vjen shërbimi në sportele, ku brenda ambienteve funksionon me një numër të caktuar qytetarësh për të eliminuar grumbullimet masive. Duke qenë se po Gradeci është zonë kuqe, gjithë secili prej jush që ka mundësi të kryej disa shërbime nga aparati celular, do të shmangte rastet gjata në pikat e postës si dhe kontaktet me qytetarë të ndryshëm.